Kenzi, su këshyr në internet e pash që para të sute babule se këshyr pas një grup, hajde, nuk e kisha dit. Qysh më repeden që cena, une e kom haru. E kërës jetë asë që to nuk e kom dit, se menua që për Kenzi një di krejt, vështë ashtë hajtë po këshyr edhe pak. Pa, adin, ajo është shumë moti, meni arë mas luftës. Që ato jenë, ka qenë, që ajo jenë filimit e grupit porno, qëllin e njohim, është shumë grupi mirë, Prishtinës Dritro Nixi është. Rënqena me perkusion. Ma ndeju njëm ljargu dhe ja kom njës me Enesin me punu. Që ma ndeju që ajo është ndru në cutë të babullë. E Dritro me Roni kanë vazhdu e kanë bo porno. Në fakt ka qenë e më një porno. Mas hajde. Mas hajde me një herë. Në fakt, nëse bashkë doanë shto trivia histori. Filim s'ka qenë Dritro, ma ndejemi bashku u bo porno. Po që kjo është me thonë historia e grupit hajde. Oshë që ashtu zhanër post-rock. Aden ma alternativ, ma dark, ma pak vokale, ma shumë instrumente, shumë psikodeli, jena kënë tri. Êshtë grupi jo t'i par? No, a ke pas edhe këshon shkollë edhe ma herët? Grup, në ashtë apo. Grup. Po, unë kom kënu edhe ma herët, kështu si solo artist. Si solo artist, po. Po, band, po, në ashtë apo. Grupi i par. Ke kong? Ki kong me hajde? Plot, ma shumë kom kong me hajde se mi bo krejt bashkë. Krejt këto tjera të bashkë, a? Veq, asë njona mo nuk është kërkun. Aden? E kena pas në një album, live, në që zumë në Urban FM. Ashtu një ore gjysë muzikë, po Urban FM është shumë i jarë zakonë shumë edhe e ka hupë. E ka hupë arkivën e me ta patë levizje Urbani, u shetë u bërë. Jo mërë e ka hupë moti, me njerë mas dy jove, për mas që e kena i që zumë. Në 2000. Jo, s'pa lirë, kjo është në 2000 e nitën ka ndo.